Lidhja nisi me transfer, përballë një kundërshtari që sipas jush mund të kalohet nga Vaznia dhe të kthehet në Tiranë. Së pari dua t'ju falenderoj të gjithëve. Sa i përket sezonit të ri, jam i lumtur që erdhi dita që të fillojmë. Sa i përket kundërshtarit, e dim mjaft mirë se për kë bëhet fjalë. E kemi analizuar shumë mirë dhe e dim se cilat i ka pikat të dobta dhe pikat të forta dhe besoj që edhe ato e din mjaft mirë se me këtë do të ndeshë nesër. Si është skuadra para kësaj ndeshje? Grupi i ri, sa i përket skuadrës, mendoj që jemi, siç e tha edhe treneri, jemi shumë të uritur për ndeshjet e kampionatit, sepse ndeshjet e kampionatit dallojnë me gjitha ndeshjet tjera. Dhe skuadra më duket mjaft mirë, pa marrë parasysh se ka pasur shumë transfera të radhës. Mendoj se bërthama e ekipës së cilë Angel ja u ka lehtësuar shumë punën lojtarëve të ri që të adaptuan mjaft shpejt. Të shihni si kundërshtarët më të fortë të sezon? Në objektiva që... Në objektiva tona, këmë thonë edhe vjetë, po e them edhe si vjetë kundërshtari i vërteti Vllaznisë është vetë Vllaznia. Me të forë se vjetë? Me të forë se vjetë, do t'ja lënë kohës. Direktore sportive, Djarë Mati, e shperu se është një Vllaznia me e fortë se viti kaluar. Po, ato që thot Matko Gjermati nuk e thot kota, i ka menduar me aftë mirë dhe shpresoj që në fund të del fjale e ti. Diçka për vete, vijoni sërishmi me fanilën Kuqër Blu, i knaqër se vijoni për këtë qytet? Po, derisa jam këtu, me siguri që jam jo i knaqër, po shumë i knaqër, duke pas parasysh edhe ambientin jashtë fushës, jo vetëm në fushë, që ajo më shtirë që të jemi këtu, dhe shpresoj që këtë vit ja dalim me sukses dhe pasaj të shohë. Mund përsëritë se suksesi se do një të kaluar? Nëse do ishë përsëritë suksesi sezonit të kaluar, nuk do të ishe i knaqër pasi që në fund e humbëm edhe kampionin. Shpresoj që këtë vit të bëjmë një hap pak ma shumë dhe të arrim atë që nuk e arritëm në vitin e kaluar. Mendoni që ka forcuar më shumë dhe fakti që pas 10 vite është Vllaznia luajti në kompeticionet dhe Olimpiada në vendosha ishte mësi një për testuar vetën? Normalisht që është një test mjaft i mirë, duke parë parasysh që në Evropë ndeshës me skuadra mjaft të mira, shumë të organizuara dhe atje është diferenca e madhe në kampionat dhe në kompeticion të Evropës. Dhe kur ndeshës në kompeticion të Evropës e shesë sepse ato nuk kanë diçka më shumë, mirë po organizimi bëhet më i mirë gjithëherë dhe kur ndeshës në kampionat e Evropian dhe ke sukses, pastaj të bëhet më e lehtë në kampionatin në tonë. Statistikët me lashën, në trembin? Në trembin, nuk në trembin normalisht se ne dhe të vijojmë lojmë, pa marë parasi se ka vite që Vllaznia nuk fiton në lashë. Sa për mjë tremb, e kina të regu edhe vjetë, sepse ne nuk i trembi askuj, duhet të jetë nderi lashët se luan me Vllaznia, jo Vllaznisë për lashët. Si